إن الحمد لله نحمده سبحانه ونشكره ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi dhe lavdërimi i takon të madhit Allah. Atë e falënderojmë për çdo mirësi të cilën na i ka dhuru dhe prej të mirave të tij që në Islam na ka udhëzu. Salatet tona të pandërprera nga ky vend ia dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe fisnik dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër besimtarë, Allahu tebareke ve teala tregon realitetin e njerëzve besimtarë dhe thotë: Innamal mu'minuna ikhwa, me të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Ndërsa pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam na porosit dhe thotë: La tahasadu wa la tabaghadu, mos guxoni, mos u armiqësoni, mos xhelozoni njëni-tjetrin, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni rob të Allahut vëllezër për hir të Allahut tebareke ve teala. Të dashur besimtarë, Sot jemi në një situatë ku ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ka nevojë për mobilizim dhe ta shtojë dozën e vëllazërisë dhe ta ndjejë secili prej nesh edhe brengën e atij të cilit gjindet në fund të dunjajës, në qoftë se është nga ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, këto ditë jemi duke i pa tiranët zullumqarët në Gazze, se çka bëjnë me vëllezërit tonë besimtarë, dhe besimtari nuk guxon të qëndrojë indiferent, të qëndrojë vetëm shikues se çka është duke ndodhë, mirëpo ajo të cilën neve Allahu tebareke ve teala na ka thirrë në Kur'anin famëlartë dhe thotë innemel mu'minune ikhwa, Me të vërtetë, besimtarët janë vëllezër, dhe po na thret pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, mos e xhelozoni, mos e armiqësoni shoki shokun, mirëpo kunu ibadallahi ikhwana, bëhuni rob të Allahut, vëllezër për hir të Allahut tebareke ve teala. Vëllezër, dikush prej nesh e shikon realitetin dhe brengoset dhe thotë a thu ku është Elementi apo ku është shkaku i cili muslimanët janë në këtë gjendje? Vëllezër nuk është problemi që armiku është shumë i fuqishëm. Megjithëse teknologjia e tyre ndoshta në shikimin tonë e shikojmë që ata janë shumë të fuqishëm, mirëpo rezultati i asaj është që ne jemi ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është i përçam, nuk kanë vëllazëri në mes veti, nuk kanë ndjenja vëllazërore në mes veti, andaj edhe ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është në këtë formë, andaj edhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam tregoi dhe tha: Me të vërtetë, do t'ju vërsulen ummetet juve, ashtu siç i vërsulen pijatës gremzat dhe, domethënë, kafshët e tjera të cilat janë i vërsulen i pijatës kur janë të uritur. Dhe e vetën sahabët, ja Rasul Allah, qysh kanë me iu vërsul ummetet e tjera ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a do t'jemi pak ne me numër? Pejgamberi i Allahut tha, jo, Ju do të jeni shumë, mirëpo numri juaj nuk është asgjë, për arsye se ju do të jeni sikurse shkuma e detit, e cila nuk ban dobi. Dhe tha në vazhdim, Allahu do ta largojë frigën nga zemra e armiqve të juaj dhe do ta fute frigën në zemrën e juaj dhe do t'jau shtojë juve vehnin. Thanë sahabët, Wa mel vehnu ja Rasul Allah? Çka që kjo vehni ja Rasul Allah? Tha vehni është mu dashuru ju në dunja dhe me urrejt vdekjen. Të nderuar vëllezër, shkaku kryesor që muslimanët qenkan në këtë gjendje, nuk është paaftësia e tyre, nuk është numri i vogël i tyre, mirëpo është përçarja e cila e ka kaplu umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne sot edhe në vendin tonë, ku ne torturohemi ndoshta dhe arrijmë që me u pasën të probleme dhe telashe, populli jonë në momentet kyçe nuk po din m'u bashkue. Ndërsa Allahu tebareke ve teala na thret dhe thotë: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Të gjithë ju kapuni për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Vëllezër të nderuar, muslimanët çdo herë do të pësojnë disfatë në momentin që përçarja mbizotëron në mesin e tyre. Nuk është problem edhe një herë pe ceki numri i muslimanëve, mos aftësia e tyre në aspektin teknologjik apo mos mundësia e armatimit. Problemi është ne sot e shohna në Gazze, ku muslimanët aty rrethohen nga një numër i madh i shteteve muslimane. Mirëpo të gjithë janë sikurse ata shikuesit në teatër dhe janë duke shiku kur do të kryhet teatri dhe ngjarja dhe shfaqja që ata të rahatohen dhe të bëjnë pastaj shuplakë duartrokitje. Kjo është një me të vërtetë një ndjenjë e keqe e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo Allahu na ka thirrë neve dhe ka thënë ma lakum la tanasarun. Pse po nuk pe ndihmoni një vllau vllaun? Pastaj Allahu tebareke ve teala i cek besimtarët dhe thotë Walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun, kur ata vllaun e tyre e godet ndonjë e keqe, ndonjë tiran, ndonjë zullumqar e godet, ata e ndihmojnë. Ku jemi ne nga ky ajet i Allahut tebareke ve teala? Ku jemi ne nga hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ku Allahu e shikon vllau vllaun çka ban për të dhe Allahu është ndihmën e vllaut të tij derisa muslimani është në ndihmën e vllaut të tij. Allahu është në ndihmën tane derisa ti e ki brengë dhe hall ndihmën e vllaut tan. A flejmë ne rahat, a hajmë ne rahat, a bëjmë dua për ato muslimanët e shkretë në atë vend, apo ndoshta ne vetëm jemi teleshikues dhe duke e kqyrën kur do të kryhet kjo ngjarje që ta vazhdojmë jetën tonë, Allahu na fal për pafuqinë tonë, Allahu na fal për mungesën e solidaritetit në mënyrë qysh e, e, e meriton vllau musliman për muslimanin. Mirë vëllezër, në qoftë se ne nuk kemi atje dhe nuk mumi me ndihmu, ne mumi me qenën aleat të njëri tjetrit në këtë vendin tonë. Shoki shokit me ndihmu, kojshia kojshies me ndihmu, njëri tjetrin dashnien dhe me u kap për litarin e Allahut, duhet ne me realizu këta aty ku jemi ne prezent. Qoftë se nuk mundemi, muslimanët në Gaze t'i ndihmojmë, ne mumi ta ndihmojmë kojshinë tonë, vllaun tonë, të dashurin tonë, ku jemi aty, në biznes, në diçka në hallin e tij dhe kështu me radhë, kjo është mënyra më e mirë që ta manifestojmë dashurinë për hir të Allahut tebareke ve teala. Lus Zotin e Madh që Allahu të na falë neve mangësinë tonë, pafuqinë tonë, që jemi të pafuqishëm që me i ndihmu muslimanëve anekënd botës, e sidomos vëllezërit tonë në Gaze, Allahu t'i ndihmoje, armikun e tyre Allahu ta shkatërroje, ndërsa neve Allahu me Xhennetul Firdaus na tubojë me njerëzit e mirë, me shehidët dhe besnikët. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.